Protesta e punonjësve të transportit ajror në Itali i dha efektet dhe në Tiranë. Tre udhëtime të planifikuara para ditës drejt Milanos, Anconas dhe Trevizos janë anuluar. Udhëtarët kanë bërritur në aeroportin Nën Tereza në orarin e planifikuar. Ata i than ABC se nuk po merrnin shpjegime pse është anuluar udhëtimi. ABC u interesua pranë aeroportit ndërkombëtar të Tiranës. Burime zyrtare deklaruan se pasagjerët janë njoftuar për udhëtimin e tyre një ditë më parë dhe gjatë paradites janë dërguar në destinacionin e planifikuar me linja të tjera. Greva e punonjësve të transportit ajror në Itali ishte planifikuar nga ora 13 deri në 17 të pasdites, së të premtes. Pas kësaj ore, situata pritet i kthehet normalitetit.